Përshëndetje dashumiq, takohemi këtë pasdite bashkë me Pa Gjurmë këtu në Report TV. Mbrëmjen e sotme do të flasim për një 40 vjeçar nga Vlora, i quhet Sokol Imeraj dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në vitin 2013. E kemi trajtuar këtë histori por shumë pak të enten që kaloi ndaj këtë të hënë, do jemi në fokus për historinë e Sokol Imeraj. Me mua në studio është babai dhe bashkëshortja e tij, do t'i përshëndes Nebi Imeraj. Përshëndetje dhe mirëserdhje. Përshëndetje. Ju kërkoj ndjes që të entjen e kaluar nuk patëm kohë dispozicion për të trajtuar historinë e djalit tuaj, por jemi këtë pasdite për të folur gjëre gjatë. Është dhe bashkëshortja e 40 vjeçarit, përshëndetje dhe mirëserdhje. Fati. Përshëndetje. Avokat Asaf Hajderaj, përshëndetje avokat. Nisur gjeta. Jeni njohur tashmë me këtë histori. Patjetër. Do kemi nevojë dhe për ndihmën tuaj, por fillimisht për gjithë ata dashumiq që nuk na kanë ndjekur dot ditën e enjte, njihuni në këto momente me historinë e Sokol Imeraj, një material që ka përgatitur gazetari Ermal Qorri. Me kërkimin e një vlonjati të zhdukur vazhdon misionin mbrëmjen e sotme Pa Gjurmë. Sokol Imeraj rezultoni humbur që prej 21 janarit të vitit 2013. 35 vjeçari njoftoi bashkëshorten se do të nisej me një skaf drejt Bari të Italisë, ku familja dyshon se do të transportonte një sasi lëndësh narkotike. Imeraj nuk ka qenë vetëm në një mjetin lundrues, por shoqërohej me një tropojan dhe një dursak. 3 të rinj shqiptar kanë mbërritur shëndoshë mirë në urat italiane, pasi Sokoli, jo me numrin e tij personal, ka telefonuar familjen. Këtë telefonate priti bashkëshortja, e cila u befasua nga komunikimi i tij. 35 vjeçari që shprehu se nuk do të kthehej në Shqipëri, dhe ajo të bënte çfarë të donte së bashku me fëmijët e vegjël. Këtë telefonat ngriti shumë dyshime në familjen Imeraj, pasi prindrit e tij dhe bashkëshortja nuk e besojnë se kanë qenë fjalët e tij. Ai mund të jetë detyruar nga persona të tjerë, ose ka pasur një shkak të fortë që është detyruar të lëndojë familjen. Pikpyetje dhe dilema ngrihen akoma më shumë, kur në telefonatën e dytë ai thotë vëllait që nusja nuk kishte faj në largimin e tij. Këto dy biseda të shkurtra telefonike që Sokoli realizoi përtej Adriatikut, të lë të dyshor se ai parapriu familjes humbjen e tij. Nga viti 2013 deri para një viti, asnjë shenjë jete për të riun vlonjat. Në 13 prill dhe viti 2019, në familje mbërriti një gazet, ku shkruhej se ishte goditur grupi më i madh i trafikantëve shqiptar në Perugia. Shkrimi shoqëroi edhe me foto të trafikantëve, ku vetëm pjesa e syve ishte e mbuluar. Një prej fotove, familja dyshon se është e Sokolit, pasi ka shumë ngjashmëri. Siguria i shtohet akoma më shumë bashkëshortes pasi Sokol Imeraj ka një shenjë në qafë, gjë që të cilën e gjejnë edhe në foton e botuar në gazet. A është Sokol Imeraj gjallë dhe a u arrestua në vitin 2019 nga policia italiane? Kjo mbetet për të parë sonde në emisionin Pa Gjurmë. Dhe do ta nis me ju intervistën zotin e Bit. Çfarë ka ndodhur në 21 janar të vitit 2013 me djalin tuaj? Më datën 21 janar, unë nuk kam qenë në shtëpi. Djali është nisur me bashkëshorten. Ja nisur për në Tiranë, meqense nusja operonte të motrën. Është nisur dhe djali për Tiranë, andej ka ikur. I ka lënë në Tiranë dhe është nisur në Durrës, për qytetin e Durrësit, dhe aty ka ikur me traget të orën 12 a një panqerek të natës. Ju kishte njoftuar ju si familjar që do nisej drejt Italisë, pra do bënte këtë udhëtim? Unë nuk di gjë fare, unë e kam marrë vesh mbas njave, punë e djalit. E dinin e nuk tregonin se s'kishi që më thoshin. Ai të nesmen mbrin në Itali, në Bari, dhe merr të shoqen telefon që ndodhem në qytetin e Barit në Itali, jam shëndosh e mirë. Ka ikur me traget në Durrësi, ka vullosur në dogan. Në portin e Durrësit? Po, kurse në Itali jo. E keni verifikuar? Po, në polici gjitha. E ka kapur gjitha me fjalë, policia ka kapur datën kur është nisur, kur ashtu. Është në rregull, ka ikur me traget, më kanë thënë. Po pse nuk ka vullosur në anën tjetër? Nuk e di. Çfarë të lë të dyshosh? Se ndoshta vajti për të marrë një skaf agomone të shokut e ta binte në Shqipëri. Më kupton? Vetëm kjo mund të jetë dyshimi. Se gjë ai nuk ka pasur. Ketë pasur në një konflikt, në një tutje, në një tuet të ikte në Itali. Ka qenë njerë i dënuar. Ka qenë i dënuar djali juaj? Në Itali. Në Itali, shtetin italian, për çfarë? Me skaf. Shkapur me skaf.
Ma të kohë që ishë koja e refugjatëve që beshin. Para viteve 2000. Po. Edhe baroja Fatin e prunë. Ishë me eksplus për të mbërritur. Do shta nga kjo. Edhe nuk ka vullosur. Sot ta kthenin mbrapa. Po. Ndërkohë, bashkëshortja e tij është detyruar që historinë mos ua tregoj, që në momentin që ai u nis drejt Italisë, se i thoshte, se ka detyruar Sokoli. I thoshte i mbirë, që mos thua gjë, thua po pjodën ka vajtë ma i makinë, një tu t'jejnë tu. Kaq. Edhe nusja nuk tregonte, kur mbërin telefonat e fundit, se s'më kujtet e data, e ti i thot të shoqes, mos më merë më në këtë numër, se ashu e kam problemi. Në këtë kohë u njoftuat jo. Pra, kur ai humbet, ju njoftojeni se ishte nisur drejt Italisë, djali juaj. Unë e marrë vesh më atë kohë, kur ky bën telefonat në fundit. Nga Italia. Nga Italia. Se unë e djarë, po, djarë si që ikte atëre me s'ka shumë me shoqëri. I ndarish nga mua, nuk jeton dhe në shtëpi tek mua, më kupton. Kishte babai i 2 fëmijëve, kishte familjen e tij. Po. Unë i ikur me punë, i larguar, i kja në mëgjes, vija më dark, i lodhur. Në fund pasaj më thonë mua këtu. Bas njave. Ne do ta pyesim bashkëshorten, e cila do na i rrëfej të gjitha ato telefonata që ka pasur me bashkëshortin e saj, por ai ka marrë edhe vllajin, djalin tjetër tuaj. Çfarë ka komunikuar me atë? Siç më thot nusja. Por djali. Siç më thot nusja që ka folur me djalin, se s'ka folur me djalin për të muhabet, dhe Sokoli i thot të vllajt që nuk ka faj i me shoqe për këtë punë. Pse ju nuk flisim me djalin tjetër? Flisja, po nuk komunikoja unë. Nuk e dija që kish folur Sokoli me... Po kur e morët vesh më vonë, çfarë ju komunikoi vetë djali ju si baba? Djali më ka thënë kaq. Ba, i ku tha, ne i tham që mos ashu, a i e mori atë rrugë, tha, punët e tja për një jetë të mirë, më kupton, mos punonte me gomoren, me skafin, se ko edhe rëmuj ish, atëre, e punojsh. Fshevra zjetë gjitha. Kjo më tha. Më ka thënë që nusja nuk ka faj, me në fjallë kunate djali tjetër. E kuptoj. Dhe do flasë në këto momente me nusen e 20 vjeçarit e Sokol Imeraj dashumish, i cili u largua drejt Italisë në 21 janar të vitit 2013 dhe rezulton ende i humbur. Çfarë ndodhi atë ditë në Tiranë? Çfarë të komunikoi bashkëshorti? Ai më tha muaj që do vi me ty në Tiranë. Po? Dhe ishte data 21. E i thashon që si do ikim, se ne do iknim shumë veta në Tiranë. Unë do ikja komplet me familje, me 2 vëllezërit e mi, që më kishin ardhur nga Greqia, me nuset, me babin, me mamin, se operoja motrën në Tiranë. Dhe ky më tha mua, ishim me 2 makina, më tha mua, ti ik, më tha mua, se unë do vi me këtë shokun tim, tha. Po mirë, i thashon ti Edi, do të pres në Tiranë, tha. Realisht ai nuk erdhi në Tiranë, bas mua. Nuk erdhi? Nuk erdhi. Nuk të shoqëroi? Nuk më shoqëroi. Po? Dhe unë e prita, ne njëra në orën, se në orën 1 të natës, ma më doli motra nga salla e operimit. Po? Edhe e prita nuk më ktheu fare as përgjigje, vetëm thjesht më shkruante që jam mirë me mesazhe, me një numër shqiptar. Përpara se të nisesh në Tiranë, të kishte komunikuar që do nisej drejt Italisë. Po, më kishte thënë që unë do ikim, ma kishte thënë fiks, do iki, do marr një skaf. Po me çfarë do ikësh, do iki me traget, më ka thënë. Por kthimi do ta bënte me skaf. Po, kthimi do ta bënte me skaf. Më tha, "Mo, do ta sjell skafin bosh, ta. E dua për këtu, tha. Dhe blej në Italita dhe dhe bjerë bosh këtu, tha." Po mirë. Do e blinte me parat e veta? Jo, më i blinte shoku, edhe dhe blinte ky ishte thjesht shofer. E kuptoj. Dhe kur vete në Itali, në orën 10 të mëngjesit, mbri në Bari, në datën 22 janar. Po? Më merr në telefon. Më thot mua, Lina, jam mirë, më thot mua, mbrita mirë e shëndosh, po me çfarë ike, i thash, me tragetën, më tha. Ke fol me njëri, ke fol me të shtëpisë, s'kam fol, kaq më tha mua, po realisht gënjeu, nuk ish fol me këta të shtëpisë. Po. Flas për babin e vërmamin, për të tjerët nuk e di. Flas për prindrit e tij. Nuk ishte folur sepse e komunikon vetë babain të studio. Po, nuk ka flas për këta dhe unë për këta flas. Edhe i them unë, po si arrit, e foli dhe me vllajin tim të madhin që sot është bërë paramet, se ka 5 vjet, dhe ai i tha, Sokol, pse more këtë rrugë, i tha. Ke 2 fëmijë, tha, ke prindër, ke kur do vish? Pritëm, i tha, se unë do vi, tha, një javë do rri, tha, vllai tim. Mirë, i tha, unë do të pres, nuk iki, i tha, vllai ma. E filluam jo në atë, fliste, kishte komunikime, pyeste. Por, do ndalim sërish tek nisja, kur u nis drejt Italisë. Ju tha
Kush do ta blinte skafin, një emër, me këtë do niste i drejt Italisë? Shiko, mua nuk më tha emër, ta më tha ka që, unë tha dojki me i shok, tha, dhe unë nuk i dia fare, nuk i njifja këta, kur ka hipur në traget, më ka marrë në telefon dhe më ka thënë, kur do veç në shtëpi, se unë do të nis 200 euro, se më la pak okër lekë në shtëpi. Të kuptoj. Dhe mi thash unë, po të shitua unë lekët, i thash, kur të vish vetë, se për një javë, jo më tha, mua do të nis 200 euro, tha. Me këtë person të nisi? Me këtë person nga Vlora. Personi që e shoqëroi? Po, që çoi njëra në Durrës. Po, që kishte lidhje me skafin, që do merrej në shtetin italian? Unë atë nuk e di kish lidhja, po jo, ai e mori nga shtëpia e çoi në Durrës. Po. Atje u takua me një shok tjetër. Se nga ishte ky shoku tjetër në origjinë? Nga i shoba. Ky vlonjati është brenda në tavë me një fjalë. Edhe këta e nisën për të marrë skafin. Ky e çon në Durrës, ky vlonjati. Po. Ti mbir, edhe atje e dorëzon tjetrit. Edhe vetë këthet, se djali thot çoj nëse stime 200 euro aliret euro, po. Ja dha kësaj, ikën. Atje e dorëzon një laçjani. Një laçjani, po. Pe emrin. Pak rëndësi ka. Nuk jam mbaj mend. Po. Ati laçjanit, ai e nis me traget dhe e çon o te djali Tezes, o te djali Xhaxhait, të ti në Bari. Ky djali ishi punësor te italiani. Po. Edhe skafi që do merrte ky. Po. Është i italianit ku ish ky djali Tezes ose djali Xhaxhait. I pronarit. I pronarit. Nëpërmjet këtij djalit me fjalë, djali Tezes. Do bësh dhe blerja e këtij skafit. O blie o merre na se ta nxjerrun atje dhe merre i kështu në Shqipëri. Kjo është. Kjo është e gjitha. Po. Si e keni mësuar këtë fakt? Këtë? Nga komunikime se bëra njërë muhabet me laçjanin. E keni takuar personalisht të person? Po. Edhe më... Po çfarë ju ka thonë për djalin? Më sa dit i di dhe unë tha. Por ai vetë kur i kishte humbur kontaktet me djalin tuaj? Që më atë ko, si puna jo. Po kishte mbërritur te kushurin të tij në Bari? Pra Sokoli kishte mbërritur te kushurin aty ku do strohoi? Sokoli ndonjë javë atje, te ky ndonjë. Po si ishte larguar? Do të çfarë ka komunikuar ky me kushurin? Sepse kushurini ti nuk më tregon mua të vërtetën. Ky laçjani që është këtu, nuk më tregon të vërtetën. Që çka ka ndodhur si ish puna. Unë adresët nuk e di të Italisë. Që të shkoni në këtë qytet. Që shkoja me gjitha gjërat. Me avokata, me policia, gjitha atje. Nuk më tregon. Adresën e di dhe vlonjati. E vlonjati thot, s'ma tregon. Po ky person që është nga një njëjti qytet, nga Vlora, çfarë ka komunikuar? Ky vetë kishte folur me Sokolin gjatë kohës që ai ishte në Bari, strehoi tek disa persona nga Laçi? Këtë nuk e di, nuk e vë dot na ashtu, po me këtë laçjanin komunikonte. Komunikonte? Po. Dhe skafin do ta blinte o laçjani o vlonjati, ju nuk e dini? O do e blinin o do e bënin kështu. Do e vithnin? Po. Çfarë të mund? Të lutem, mund t'i bëj një pyetje? Po, avokat. Të lutem, me këtë vlonjatin i cili e mori nga Vlora, shoqëroi deri në Durrës edhe përcolli për në atë që do të merrte skafin. E ka marrë skafin ky vlonjati apo i ka ardhur skafi? Jo. Si ka ardhur skafi? Jo. Skafi nuk mbriti asnjëherë në Shqipëri. Kur i ka nisur, kur e nisi këte nga Shqipëria për në Itali, i dha gjë pare me vete këti, apo jo? Ku e di unë, mbas njave e mora vesh. Po, i ka dhënë para, përderisa ka dërguar 200 euro në familje. E treta, 500 euro, e konfirmon gruaja. Pra, para dhëni i ka dhënë 500 euro. Të lutem, në komunikimet që ju keni bërë me bashkëshorten tuaj, me çfarë numri telefoni komunikonit? Tash unë i kam heshur. Numër telefoni shqiptar? Ish numër telefoni. Apo unë e kisha Vodafone italian? Numërin tim, ai kishte një numër me 67, shqiptar. Shqiptar? Po. Dhe se numërin e tij që kishte gjatë kohës, që kishim po, numrin e tij personal. E la telefonin ai me numër me të gjitha malamuan në shtëpi. Nuk e ka marrë. Nuk e mori. Ka përdorur një numër tjetër. Ata i blen një numër tjetër. Dhe ai prap me ato komunikonte me mua, me atë. Ishte numër italian apo shqiptar? Shqiptar. Prap shqiptar. Dhe sa ka vajtur, ka mbritur, më ka marrë me numër italian. Dhe më ka thënë kaq, ku je, i thash? Jam te djali Xhaxhait i ati shokut, më tha. Që ishte strehuar, e personin nga Laçi. Po, edhe i thash unë, ti sa lek more, i thash unë, pse më dërgove lek mua, pse i ke pale? Po bolli kisha, tha unë mora 500 euro, tha më paguan dhe biletën, tha. Pra para dhënje, i ka dhënë 500 euro dhe në momenti që... Dhe tashi,
Kur ai vajti të mirte skafin, ky ka punuar skafis shumë shpejt dhe ditë të ikte me busull, jo me GPS. Skafi ishte me Sokoli, bashkëshorti juaj, po. Sokoli, dhe nuk dinte ta niste këtë skaf, ky se ishte me GPS. Ngrihet dhe merr një shok tjetër nga Vlora. Pas ka të tjera detaja, avokat, po, merr një më shok marrë tjetër nga theni. Vlora, Po? dhe i thot që do vish, i thot se është një skaf për të marrë, unë s'di ta nisi, thot. Skafist edhe ky. Skafist dhe ky, po nga Vlora, kërkon ndihmë, po. Po, këtë djalin e quajnë Besnik Telo, ishin shok të dy. Dhe atje ai ikën me avion. Po, personi në fjalë, po, Besniku. Po, ikën me avion. Dhe unë i them, se më thot mua, i thashun, po ti që deshe atë, i thashun. Me tha mua, po unë nuk e nis dot, se unë punoj kështu, tha, çdo gjë ka atë të saj, tha, unë di për këtë di, tha, nuk di. E kuptoj, nuk dinte ta përdorte. Nuk dinte ta përdorte. Dhe niset shoku me avion? Niset shoku me avion. Dhe ditën, mbrin dhe shoku mirë, foli dhe me mua. U takuan të dy shokët në Bari? Po. Po, janë takuar? Foli dhe me mua burri, dhe më tha mua, pastaj të nesërme që ai më ka thënë mua që nuk do më marrësh më në këtë numër, atë ditë është kapur, ai skaf është kapur në Bari. Pra skafi që do vinte drejt Shqipërisë është kapur nga policia italiane. Është kapur dhe është i bardhë me blu. Në datën 29 është bërë kapje skafit. 29 janar vitit 2013. Atë ditë që i braktisur, i lidhur. E kupton, jo i mbytur, i lidhur. Po. Dhe qa ere pasaj u shkputën kontaktet. Dhe unë nuk kisha çfarë të bëja, unë nuk njifi asnjë nga këta. Dhe me anën mbaja mend vetëm këtë që më solli 200 euro, as emër as gjë si dia. Personi që të erdhi të trokiti në shtëpi. Po. Vetë edhe takoj personin, i vetë drejt në shtëpi. Po. Edhe i them, ç'ma bëre burrin, se burrin ti ma more ti te dere shtëpis. Ku e çove? Më tha mua, unë e çova, tha takoj. Dhe i them unë që aty ku ke hipur burrin tim në traget, të kanë parë njerëzit e mi dhe ai tjetri të dal, i tha se dhe njohën njerëzit. E kanë parë shumë veta. Po. Po. Edhe i thash, o do mbiesh atë, i thash, ose me mua, i thash unë, do vish në polici. Se nuk më intereson, nëse ka bërë gabim të futet brenda, unë dua jetën e tij. Pse ma tha këtë llaf, i thash. Më tha mua do ta bie, tha. Do ta bie, po kishte komunikim? Me Laçanin po, jo për burrin. Me Laçanin, personi që e shoqëroi. Po, dhe i them babit, ba sot do vi filani, nuk do i kishëm punë. Kemi qenë unë, babi dhe kunati, që kam në Itali. Po. Dhe i themi, takojmë Laçanin. Erdhi në qytetin e Vlorës, ju takoj. Erdhi, dhe më tha, i tha babit, ç'ma bëre djalin? Po jo kështu, po jo ashtu, jo ai ka bërë, ka vjetë skafi ishi lidhur, do me thënë gënjeshtra pa lidhje fare këto. Atere, që ta kuptojmë qartë, Laçani ka akuzuar Sokolin që ai kishte shkuar për të bërë pagesën dhe për të marrë skafin ndër Shqipërisë, ndërkohë ai kishte bërë të kundërtën, e kishte vjedhur këtë skaf. Domethënë kështu ju ka thënë Laçani? Po tha ai, e kuptoj. Dhe çfarë kishte ndodhur më pas? Edhe unë i thash, si do bëhet? Jo, çfarë kishte ndodhur më pas sipas Laçanit? Pronar italian kishte njoftuar policinë. Për vete ku është, skafi bën kaq lek, nuk e di se si e përdrithe muhabetin, po e pashi po gënjente. Edhe i thash, unë do vetëm polici. Jo, tha, edhe babi kështu i tha, ne do vemi polici. Jo, tha, se do mundohem mu, tha, brenda një jave, tha, tu kthej përgjigje. Ata u zhdukën të dy, as u kthyen më përgjigje, pritëm 10 ditë, as tutje, as tu, nuk na erdhi më përgjigje për ta. Por personi që më the pak më parë, shoku i Besnik Tela, mos gaboj. Besnik Telo, që u nis me avion drejt Italisë. Po. E takoi Sokolin? Po, u bën të dy. Si u ndan të dy? Të dy kanë humbur. Është i humbur edhe personi në fjalë. Ma jepi emrin e saktë, lutem? Besnik Telo, Besnik Telo. Pra edhe Besnik Telo, miku i ngushtë i Sokol Imeraj, pra dy miqt humbin të dy. Po, edhe familja e kërkon atë. Edhe familja e kërkon Besnik Telo. Ne nuk disponojmë dhe një foto, pra dy miqt janë humbur. Unë i kam thënë këti kaq, pse këta të dy s'janë dhe ky djali xhaxhajt jo të është, i thash. Po. Se tani u mbytën, me lam se donte të thoshte jo u mbytën jo s'u bën. Po si u mbytën? Skafi ishi lidhur. Kush e çoi skafin në tokë? Kush e lidhi skafin? Vajte ti e lidhe për pemë se skafi është ka për pemë. E ka dhënë gjithë gazeta italiane. Edhe policia në Itali më tha që nuk ka të mbytur, tha. Skafi është jo i braktisur, po, është i lidhur, tha, kanë lidhe, kanë ikur, tha. Nuk e gjetëm ne, tha Skafi, tha. E kanë braktisur. Është gjetur në zonën e Brincit. E kanë gjetur gati 1000 metra larg. Po pronari, kush ishte i këtij skafi? Nuk e di, dhe dija shumë. Po italiani ka qenë. Po që di që ishte italiani i zoti që ka vajtur. Po ju ka komunikuar ky shtetas italian që e kishte dorëzuar skafin tek Sokoli, dhe Sokoli më pas e kishte marrë dhe në një moment të dytë e ka braktisur në Brindisi për X arsye. Ku e di adresën tonë italiane? Jo, sipas Laçanit, keni një person që Laçani është po bet i gjallë. Është i gjallë, është i vdekur dhe Laçani.
na tha do kthejmë për gjas, tutja s'u vajt kaq kohë. U detyruam që kemi vajtur në polici, kemi bërë denuncë në polici kaq herë. Policia e gjende shteti, po nuk ka shtet. Se the me bindje, se po të kishte shtet, e kapte e gjende Lacianin. E gjende këtë, ku e ke qua filan njeri? Te djerë Gjagjaj, mi e pa adresën. Qa vëndi në Bari? Edhe i gjende është djerë. Laciani nga kuj e gjeta, nga kuj Vlorës. E kuptoj. Policia nuk e gjendot. Si, të marrë... Po vlonjati, nuk e gjendë policia e Vlorës, e gjendë. Se është emri njohur. Por në telefonatën e fundit, të thaj që vazhdoj jetën tënde, domethënë, çfarë kuptove nga e telefonat? Ndoshta ka dashur të japi një mesazh nëpërmjet kësaj telefonate. Ai atë ditë më mori në telefon mua dhe më tha që nga që ishte ditë e fundit, që unë e prisja, se unë i thash po nuk erdhe, i thash të mërkurën unë do i kite babi, i thash dhe do i tërgoj të gjitha. Pra ti e mbaje sekret në i farë mënyrë e largimin e ti për çfarë arsyesh kishte vajtur në Itali, nuk e kishte treguar në familje. Po se s'më linte ai. E kuptoj. Ka qenë ai që ka vendosur që ju mos tregonit asgjë. Nuk dua të di një gjë se më bëhet ters, ku çam thoshte, jo do pse vete, jo kështu, jo do filloj mami të qaj, thosh më bëhet ters, thosh. Nuk dua, thosh, ta din të gjithë, thosh. Ti mbaj një peshë shumë të rëndë për së vërtetës. Edhe unë tani thash, nëse ti nuk do vish të mërkurë, unë do i kite babi, thash, do i kite tregoj. Me tha mua, pastaj më mori, thash, kur do, më thash se ish po vinte. Me tha mua, unë nuk vim më. I thashu, qa ke, i thashu? Ashu e kam një problem. Ashu e kam hallin, më tha mua. Nuk vim më, tha. Dhe nuk vim më, tha, mos i bjerë më numërit tim. Të lutem, i të kujtojë data kur ta ka bërë të telefonat? Po, data dhe ora. Po. Ka qenë ora 11 pa, 11 e gjysmë, 12 pa në qerek, ka qenë data 29 e mërkur. Po në datën 29, është kapur dhe skafi. Po, në 29 është kapur skafi. Ka qenë një ta datë. Kur është kapur skafi, basi është kapur skafi, është ka telefonuar. Pra, që do të thotë, nuk është mbytur. Nuk është mbytur. është kapur skafi nga policia dhe më pas ai të ka bërë telefonatën, që do thotë kuptojnë qartë dhe arsyet dhe rrethanat, që unë nuk do kthehem në Shqipëri dhe kam probleme. Po, ashu, jo nuk do kthehem. Mos më merr në këtë numër, tha, mëse ashu e kam probleme. Në këtë numër, tha, se ashu kam probleme, tha. Qa po thuaj, tha, ja bëra dhe unë që këtë rejtë ke për fëmijët, më tha mua, tha, bën qa të duash, tha, me gjithë fëmijët, më tha mua. Unë po të them, mos më merë më, tha. Te kjo numër, tha, se ashu i kam probleme. Pastaj, tha, shumë merë në shtëpisë, i thash dhe thua ju ti, tha, shumë. Se qa bela e, kja ka mund, i thash, ti mba unë gjitha gjërat, i thash. Dhe më pas ai telefonon të vllajin? Telefonon të vllajin dhe i thot vetëm kaq. Unë nuk vi më dhe Lina nuk digjej, thot. Kaq. Kjo është telefonata e fundit. Kjo është telefonata. Nga të gjitha deklarimit e barasit të babait ashtu dhe të bashkëshortes, provohet plotësisht që ai ka hyrë në Itali dhe në të njëjtin kohë ka bërë dhe tentativat për të realizuar atë mision për të cilin kishte shkuar të merrte skafin. Pra, ashtu dhe siç provohet gjetja e skafit të lidhur në një mol, do të thotë që këta mund të jenë marrë me skafin për ndonjë problem ose ndonjë problem tjetër, e kanë lënë skafin dhe kanë ikur. Pra, kanë hyrë në Itali dhe prej Italie pastaj mund të ketë marrë drejtime të ndryshme. Fakti që i ka thënë dhe bashkëshortes tia që mua mos më prit edhe mos i njoftova ata sepse ashu i kanë problemet e kujtadim, do të thotë që ai me shoqërinë e tia është munduar dhe mundohet për të realizuar ato pikësynime që i kishte vënë dhektes në rrugtimin e tij që mori. Por janë dy persona të humbur në këtë histori. Ai ka marrë në telefon edhe shokun e tij. Normal. Që të nisësh me urgjencë drejt Italisë për ta ndihmuar që të sillnin skafin në Shqipëri dhe të dy rezultojnë të humbur. Nuk përjashtohet mundësia që ata mund të jenë edhe në burg. Edhe në burg. Mund të jenë në burg. Tani, fatkeqësia e babait dhe bashkëshortes është që këta nuk kanë shkuar atje dhe të interesohen nëpërmjet organeve vendore atje nëse ky person me emrin me gjeneralitetet e sakta të tija, po në të njëjtin kohë edhe me pseudonimet që ai ka pasur figuron që është i një emër i lakuar për drejtësi italiane se ai ka kryer burg në shtetin italian vitën përpara, që mund të verifikohet shumë shpejt. Por avokat, është shumë e rëndësishme të pyesim për personin tjetër me emrin Besnik Telo. Familja ka marrë ndonjë informacion për të? Jo. Nuk është se ata kanë bërë shumë denuncë, si puna jonë. Kanë me ta, po ata nuk interesojnë. Nuk janë interesuar, sepse ai s'kishte një grua, familje, nuk ishte as, nuk e di. Familja nuk ka informacione. Nuk ka shumë.
Po që unë të ky, dhe jo që ne emër, se ky në 2001 ka qenë i dënuar në Itali, dhe ka dalë në 2003. Bashkëshorti. Po, kështu ka qenë ba. 2001 është dënuar në Itali? Po, në 2001, në 17 shkurta i shkapur. Thjesht skafist, ka bërë 2 vjetë e 7 muaj, dhe ka dalë në 2003. Dhe nuk mund, ka qenë me emrin Nebi Sokol Imeraj. Po të ishte në burg, për shumë po të duan, këta e verifikoj, nuk është në një gjë madhe. Sokol Nebi Imeraj. Me emrin e ti? Po. Po. Dhe plus që mua, qeveria jonë këtu, policia më kërkoi dhe ADN-n e fëmijës. Të kërkoj? Unë e kam bërë dhe ADN-n, kam gati 2 muaj e ca, s'më ka ardhur asnjë lloj përgjigje. Nuk e di. Gjithë në një trupi pa identifikuar që ndoshta mund të bëhet identifikimi se mund të dyshohet që mund të jetë Sokol Imeraj. Unë i thash, po që për të verifikuar këto, nuk mund të besoj për asnjë gjë. Nëse e bën që të vëmë në për burgë se më ka ndryshuar emrin, po e bën për këto, i thash mos e merr mundimin se burri më është gjallë. Ju besoni që është gjallë? Po, më është gjallë. Nga gjitha faktet, po, dhe keni të drejtë. U arrit të kapesh skafin në paraditën e 29 janarit dhe ai bëri telefon në shtëpi. Më ka shkruar dhe një në Facebook. Përjashtohet mundësia që mund të jetë mbytur. Më ka shkruar dhe një në Facebook. Para ca kohësh. Vetëm pas pak, se po më jep shumë detaje këtë pasdite që japi shenja jete për Sokol Imeraj, do mi thuash të gjitha. Pse dyshon që është në burg, ke arritur sigurosh dhe një foto, por të ndjekim pak reklama dashur miq dhe rikthehemi në studio sërish bashkë, vazhdoni na ndiqni pasi kemi nevojë mbrëmjen e sotme për ndihmën tuaj, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashur miq dhe jemi në kërkim të Sokol Imeraj, një 40 vjeçar nga Vlora, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen përpara 7 viteve nga Bari i Italisë. Me mua në studio është babai dhe bashkëshortja e tij, ku po rrëfejnë historinë dhe kërkojnë ndihmë për gjithë ata që na ndjekin në këtë momente dhe e njohin këtë histori apo kanë detaje për Sokol Imeraj. E lam bashkë te Facebooku. Më the se më shkruajti dikush në Facebooku dyshon që ishte Sokoli. Pas sa kohësh nga momenti që humbi? Pas 2 vjetësh. Pas 2 viteve, po, që i bie 2015-a. Po, do të thënë midis na fundi 2015-ës. Po. Dhe më shkruan në Facebook, më thotë jam nga Elbasani. Kupton sa, do të thënë budalla që më dërgonte ca foto, po dukesh që ishin foto burgu. Vetëm këmbë edhe pjata kallçuke, ke para foto që ishin 2-3 veta. Po. Edhe unë kur më thosha një foto, dërgom një foto, më dërgonte vetëm foto me hije të rësuara. Por jo imazh të qartë. Jo imazh dhe më dërgonte foto pjesë këmbës. Edhe thashë më nis numrin e telefonit se unë do mbyll Facebookun, i thashë të flasëm në WhatsApp. Më nisi numrin dhe unë e marr. Numër italian? Po. Po? Unë e marr në telefon dhe ai është zëri Sokolit. Se unë e njoh zërin. Po çfarë komunikove? Unë boll kaq, nuk se fola, me të unë thjesht i bëra atë, e mora në telefon me privato. Po? Edhe ai ja bëri, domethënë ngritan mes njerëzve dhe ja bëri alo. Alo ishte zëri, do të... Po nuk e vazhdove bisedën? E vazhdova bisedën dhe mundoj të fliste ma lokshe. Dhe i thashun, ti je Sokoli, i thashun, nuk je, i thashun, asë a i që do të thuash, asë unë e di shumë mirë që jeti, po pse nuk flet? Që a ere ndërroj numërin e telefonit, nuk më mori më. Nuk të mori më në atë numër? Nuk më mori më. Pastaj i ka unë në 2016, kam ikur për të bërë një, që të bëja denucin në Itali. Po, shtetin italian. Kur unë sa jam këthyër, do me thënë në traget, a i prap më shkroj, më tha mua, për qëfar ke ikur? Tha, ku e dinte a i? Për qëfar ke ikur, më tha mua, për të bërë denuq? I njëti person? Në numër Italie që ti fole, të shkruan në momentin që ti mbrin nga Italian në Shqipëri, që pse ke vajtu ke denuncuar? Sa zbrita në Durrës. Qëfar i shkruajte? Edhe i thashu, ku e ti, i thashu, unë jam në Vlorë. Ti nuk je në Vlorë, tha, ke qenë Italita dhe ke ardhë, ke bërë denuq, po, nejse, filloj ato gjërat e ti, mua më ngrieshin nervat, e mbylla fare. U adhash numrin e telefonit atyre të Italisë. Ja dash kunatit, se ka policia italiane, apo se ka, unë nuk di gjë. E kam dhënë numërin në... Po nga zëri, jeni e sigur që është Sokoli? Po. Jo një person tjetër që mund të bëndë ndonjë loj? Po, nuk, qatë të tash unë atit, nuk është sa ja bërja alo telefonata këtu, të thash nuk është Sokoli. Unë e njoh Sokoli në zë, në fytyrë në zë, unë e njoh se kam 20 vjetë. Jo që kam djalin, kam babin që janë 20. E kuptoj. E kupton, edhe është s'bet fjalë që është i gjallë, po që nuk ka shtet, nuk ka. Pik. Kjo është tjetër gjë. Nuk bëhet i gjallë, çfarë e pengon? Ndoshta me ty jo, po me babain dhe nënën, çfarë e pengon? Ai as me mua s'ka pat konflikte ndonjëherë, jo se është burrim. As me babin ndonjëherë që të ketë pat konflikte. As me mamin, ai nuk duronte dot për ta. Unë isha te lagji e spitalit, këta ishin te marina. Ai po mos vinte të shikonte këta ditë për ditë, nuk e kish kokën. Edhe gjyshen, nënën e babit e ka dash shumë. Ai vinte më i shikonte dhe ikte, do vetë ti shoh 2 minuta. Po çfarë dyshoni? Kush e pengon? Ai e di çfarë pengon, ai ka rënë brenda
Edhe nuk doj që të, sa ai e di shumë mirë, qofse babi e merr vesh, që ai ka rënë brenda, babi do vej se i ka vajt në 2001-shin, jo sot që vend gjithë. Edhe thot, këta tërkohën, shu kanë vuajt me mua. Mase nuk doj që të na bjerën qaf. E kam bërë unë, ta vuaj unë. Vetëm kjo mund tjetë arsyeja. Kjo mund tjetë arsyeja. Arsye tjetër s'ka. Po, avokat. Unë gjykoj që nëpërmjet stafit tuaj, i duhet bërë një kërkesë Ministrisë Punëve të Jashtme, e cila nëpërmjet ambasadës së saj në Itali, të interesohet në Ministrinë e Drejtësisë në Itali, nëse ndodhet i dënuar ky person apo jo, duke i dhënë generalitete plota Sokol Imeraj. dhe generalitetet të dyta, si shtot kjo. E dyta. Por, të lutem, dëgjoj pak lajmin tjetër që merr familja në datën 3 prill mos gaboj të 2019-s. Deli lajm, për ishte vërtetës në gjitha mediat italiane dhe ato shqiptare, ku goditet një ndër bandat e drogës në një qytet italis, ku dalin dhe disa foto. Arrestojnë 12 persona, regjia na ndihmojnë në këto momente edhe me planet, pikërisht të policisë italiane në momentin ku ka mundur të godasi këtë rjet, ku arrestojnë 12 persona dhe 2 prej të cilëve ishin shqiptar. Dhe ju thoni që një prej atyre fotove i përket bashkëshortit tuaj, Sokolit. Unë nuk them, po është ai. Është ai. Dhe nuk i hiqem kësaj gjëje. Është ai dhe nuk ka shans mos jetë ai. Është ai. Ndërkohë regjia le të më ndihmoj edhe me foton, jemi duke ndjekur në këto momente planet në 3 prill të 2019-s, ku policia italiane ka goditur 2 grupe të trafikut të kokainës nga Amerika Latine në drejtim të Italis, në prangaran 12 persona, mes tyre 2 janë shqiptar, njëri për të cilëve quhet Eduard Shuli, ndërsa tjetri me inicialet SE. Që dëshoni që është Sokol, po Imeraj. Këtu e kemi SE inicialet. Po, do të thënë unë di raste plot që këtu janë me gra në Shqipëri dhe atje dalën prapë të martuan. Pra ju mendoni që mund të kenë ndryshuar mbi emrin? Po. Operacioni është zhvilluar në Bologna, ndërsa mes të arrestuarve jepen dhe emra të tjera, por 2 janë shqiptar. Janë arrestuar pra 12 persona, 2 prej të cilëve janë shqiptar. Ndërkohë që kjo është fotoja e personave të arrestuar dhe ju dyshoni që pikërisht ky këtu është Sokoli. Po. Ju e një familja, ju e njini Sokolin. Por ne kemi bërë dhe një foto krahasuese për të kuptuar, jemi munduar që nga ato foto që ju na keni vënë dispozicion të bëjmë një foto krahasuese. Pra kjo është fotoja e Sokolit e realizuar para vitit 2013, para se të humbiste. Ka qenë i ri këtu. Po, Sokoli aty ka qenë në 2005. Në 2005, ka qenë shumë i ri. Në këtë foto, kjo foto është realizuar në 3 prill të 2019-s, kur është bërë publik dhe lajmi, ku janë arrestuar 12 persona dhe 2 prej të cilëve janë shqiptar. Personi që shikoni në foto ka inicialet SE, ku familja dashumish dyshon se është Sokol Imeraj dhe ka ndryshuar mbi emrin me qëllim, pasi ka bërë dhe herë të tjera në shtetin italian. Të lutem. Po. Juve, zonjë nderuar, fytyrën patjetër që ja keni njohur, këtu ka pasur në një shenjë në fytyrën? Po. Ja ku ka, në të dyja. Mund ta... Edhe nishanin. Mund ta prek atje, të lutem? Po, mund të ngrihesh, avokat, vetëm të lutem me mikrofoni. Kërkoi ndjes, jemi në transmetim live. Po. Bëhet fjalë për këtë shenjë këtu? Po, ja ku ka dhe aty. Këtu? Po. Edhe për këtë shenjë këtu? Nishani. Nishani këtu? Nishani. Po. Këto janë shenjat e tij dalluese? Po. Dalluese dhe pjesë e gurmazit, ja. Jo, kjo është kryesorja. Kjo është kryesorja. Faleminderit. Dhe në foton ku është, e ka shënjën, e ka dhe nishanin, por nuk di të them, është Sokol Imeraj apo një tjetër shqiptar. Por pse më duket kaq e vështirë nga ana e familjarëve për ta verifikuar këtë shqiptar me inicialet SE, siç kanë dhënë mediat në 2019-ën. Të lutem. Po, avokat. Meqense ky televizion ka pronar shtetas italian, i cili ka akses në ambasadën italiane këtu, atëherë shumë e thjeshtë. Megjithatë është dhe gazetar, kështu që do na ndihmoj me patjetër. Kjo është jashtëzakonisht e zgjidhshme në rast se ai do të pranojë që të merret me këtë punë. Dhe s'ka pse të mos pranojë. Është gazetar në radhë parë. Absolutisht, që do na ndihmoj edhe pronari kësaj media, por edhe institucionet e kanë për detyrë. Ai nëpërmjet informacioneve që do të marrë nga ambasada italiane, do të sqarojë gjithë rrjedhën e ngjarjeve që është zhvilluar me Sokolin. Edhe kështu që neve lodhemi kot, derisa ne kemi të zgjidhur problemin. Besoj se na ndjek, në zyrë është. Atëherë, është duke na ndjekur, gjithsesi ne do t'ja normalisht ne kërkojmë patjetër për ta verifikuar, por gjithsesi
institucionet e kanë për detyrë. Kërkojmë pa tjetër që ai të na ndihmoj në këtë drejtim. Ndihma konkrete e tij është me ambasadën italiane që është këtu, duke i kërkuar që nga viti që ai është larguar dhe deri më sot ku ndodhet, përse është akuzuar, e burgosur e gjitha këto me radhë. Pra, të gjitha mundësit janë më se të mundshme për të realizuar. Për të verifikuar. Për të realizuar. Që që juve s'kini pse lodheni së tepër, basi kjo gjë mund të verifikohet. Së kësaj çështje është pranë Report TV. Edhe neve nga kjo studio i bëjmë thirrje zotit president të kësaj kompanie, Bolinos, që na dëgjon Bolino, na dëgjon edhe me patjetër që por jo unë kam ngul të lutem te institucionet. E kam për detyrë institucionet tona. Të lutem. Ne i kemi këto mundësire që janë. Absolutisht. Ne si gazetarë do përdorim gjitha mundësit. Normal. Atë pse do të pengohemi neve? Nuk kemi pse pengohemi që të presim një përgjigje zyrtare. Por e shikoj bashkëshorten edhe babai të bindur që e kanë djalin gjallë. Ka dhënë shenja jete, ju ka sinjalizuar herpasere dhe asnjëherë nuk e mendoni pistën se diçka e keqe mund të ketë ndodhur me jetën, me fatin e tij. Nuk e mendoj sepse unë që të mendoja këtë pistë, duhet ta mendoja nëse unë e dija se burri kishte një problem, një gjë, kurse nëse burri im është thjesht si skafis një shofer autobusi, sa shqybie, shofer është, qofse do dënohet për një skaf, jo që s'arriti do të amira së skaf. E rëndësishme është fakti që ai është gjallë dhe e rëndësishme është që është ai që është në foto. Është ai, komunikimi. Ne ta verifikojmë me patjetër këtë informacion. Është ai sepse unë ta thash dhe radhën e parë. Nëse një njeri mund të ngjajë në tipare, nuk mund të ngjajë në një shenjë, në një nishan. Jetë një koincidencë. Nuk ka shans. Bjemri po, mund të ndodhë, sepse nuk është shans burrim, asnjë i pari se njohëm shumë që janë me 7 fëmijë këtu edhe janë të martuar andej me bjemër tjetër. Kjo është gjë që ndodhë, janë gjërat e shqiptarit që i bën andej. E kuptoj. Edhe ky mund t'i bëj se është i shkathët. Është i shkathët. Para të është i shkathët dhe nuk është të mendoj unë gjërat e tjera. Në fakti është gjallë. Është gjallë, por ai mund t'i bëj, thoni ju mund të ndryshojmë mbiemrin, por mos harroni. Ai është dënuar në shtetin italian me emër, me mbiemër, nëpërmjet shenjave të gishtave, ai do identifikohej direkt, edhe nëse do përdorte një mbiemër tjetër. Policia do ta identifikonte. Ka identifikuar policia s'bet fjalë, po që s'duan. Po çfarë arsye ka ta mbaj peng policia një person që e ka arrestuar, i cili ka shkelur ligjin dhe është i dënuar? Duhet vej fleta këtej, nuk e di, nuk... Për shkak të procedurave, mendoni? Nuk e, ndoshta. Gjithsesi, regjia le të më ndihmoj edhe njëherë me fotot e Sokol Imeraj dashumiq. Ai është 40 vjeç, u largua drejt Italisë në fillim të janarit të vitit 2013, mbërriti shëndoshe mirë në Bari, i cili Sokoli do të merrte një skaf nga qyteti i Barit për ta sjellë në Shqipëri, pa ngarkesë, kështu i ka thënë familjes, ku ka marrë në telefon edhe mikun e tij të ngushtë nga Vlora për ta ndihmuar dhe të dy këta vlonjat rezultojnë të humbur. Rritet numri i personave që rezultojnë të humbur realisht në qytetin e Vlorës. Këto janë fotot e Sokolit dashumiq, nëse e njihni, i bëjmë thirrje qytetarin nga Laçi, i cili babai më saktë dyshon që ai e di të vërtetën, të lidhet me emisionin Pa Gjurmë qoftë dhe anonim, por edhe qytetarin nga Vlora, i cili dhe ky e ka nisur Sokol Imeraj drejt Italisë. Të dyta persona kanë treguar në familje se nuk kanë informacion. Mbi 22 persona të zhdukur janë regjistruar në qytetin e Vlorës dashumiq, ku sipas burimeve të policisë 14 prej këtyre personave nuk ka asnjë adresë. Ndërkohë që 8 prej tyre ka të dhëna për vendodhjen duke u bazuar te sistemi Teams. Dhe 2 prej tyre janë pikërisht persona që po trajtojnë mbrëmjen e sotme dashumiq, Besnik Tela dhe Sokol Imeraj. Me mua në studio janë familjarët e Sokol Imeraj, e prezantuam këtë histori me shpresën që do të marrim informacione. Do vazhdoni të qëndroni për pak minuta me mua, pasi duhet të kaloj në një lidhje direkte në këtë momente në qytetin e Shkodrës. Të dashumiq, një konflikt në familje ka marrë jetën e një të moshuari. Në fundjavë fatkeqësisht kemi patur shumë kronika të zeza quhen në redaksin e çdo televizioni. Një i moshuar për shkak të konflikteve me bashkëshorten i ka vënë flak apartamentit të tij ku ka gjetur dhe vdekjen. Do lidhem me kolegun tim në këtë moment, Armand Xhelili. Përshëndetje Armand.
Po, Odeta, përshëndetje nga Shkodra, faktikisht do të flasim për një ngjarje të rëndë, e cila është regjistruar një natë më parë në lagjen Ahmet Haxhia, në qytetin e Shkodrës, në rrugën e Sokolit, ku një pallat 5 katësh, një hyjje pallati është përfshirë nga flakët, ku fillimisht u dyshua që shkaki i këtij zjarri ishte rrjedhja pompulës së gazit, por hetimet e mëvonshme zbardhen edhe dinamikën e kësaj ngjarje, ku u vërtetua që shtetasi 70 vjeçar Ismet Abdurrahmani dha fund jetës duke djegur veten dhe banesën e tij hyrjen e pallatit ku ai jetonte i vetëm, pasi prej disa muajsh kishte konflikte me bashkëshorten e tij. Zanafilla e konflikteve, të paktën procedimeve penale dhe si dosje e cila është njohur në policinë e Shkodrës, Odeta daton që në datën 25 korrik të vitit 2019, kur i moshuari ka tentuar ja fund jetës duke pirë ilaçe për gjumën, kryesisht doza të forta të medikamenteve, të cilat e kanë quajtur në urgjencë në spitalin e Shkodrës, ku pas marrjes së pyetjeve nga oficerët e policisë së Shkodrës është mësuar që shkakti i kësaj tentative dhe vrasje ka qenë pikërisht konflikti dhe mosmarrëveshje që i ka pasur me bashkëshorten e tij, ku her pas here ka ushtruar dhunë psikologjike ndaj bashkëshortes së tij. Faktikisht vetëm disa muaj më vonë, në datën 27 nëntor të vitit të kaluar, vitit 2019, është referuar në policinë e Shkodrës rasti i dhunës psikologjike të ushtruar nga viktima e ngjarjes regjistruar ditën e djeshme në Shkodër, ku ai ushtronte dhunë psikologjike ndaj bashkëshortes, e cila edhe pse nuk jetonte me të, ai e përndiqte dhe duke e kërcënuar disa herë se do të jepte edhe fund jetës. Ndërkohë që rasti fatal i regjistruar mbrëmjen e djeshme ka edhe një tjetër histori, ku vetëm në datën 1 shkurt të këtij viti bashkëshortja është pajisur në urdhër mbrojtje për shkak të vërditshme psikologjike që bashkëshorti ka ushtruar ndaj saj, dhe kjo është edhe arsyeja sepse mbrëmjen e djeshme në lagjen Ahmet Haxhia në qytetin e Shkodrës, 7 vjeçari i ka dhënë fund jetës duke djegur veten dhe më pas duke rrezikuar të gjithë pallatin, pallatin 5 katësh, mbrëmjen e djeshme në lagjen Ahmet Haxhia, i cili rrezikoi përfshirje nga flatet për shkak të zjarrit që ishte dhënë nga shtetasi Ismet Abdurrahmani në këtë lagje të qytetit të Shkodrës. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur, ne kemi arritur të zbulojmë këtë histori pas kontakteve me grupin e timor të policisë së Shkodrës, i cili për uniformat blu të Shkodrës është një emër i njohur për shkak të dhunës që ka ushtruar, por edhe tentativës për të dhënë fund jetës në muajin korrik të vitit kaluar, ndërkohë që nga ana tjetër edhe nga dëshmitë që janë marrë në zonën ku ai jetonte është pranuar që 70 vjeçari kishte konflikte të vazhdueshme me bashkëshorten. Ergjys, unë të falenderoj për këtë raportim, realisht, po shtohet në fakt dhuna në familje është një plagë e rëndë shoqërisë shqiptare. Në këtë rast kemi një viktim të moshuar. Të falenderoj për këtë raportim dhe të kërkoj ndjes. Të ngatrova me kolegun e Vlorës në fillim pasi kisha një rast nga Vlora. Të falenderoj Ergjys. Ka asnjë problem. Falenderoj. E një tjetër ngjarje e rëndë ka ndodhur dashumish në qytetin e Durrësit. Lulzim Çuku ka masakruar me thik gruan e tij, 33 vjeçare Majola Çuku. Nëna e 3 fëmijëve ka ndruar jetë, ndërsa autori është vetë dorëzuar. Unë në këtë momente do të lidhem me kolegen time Anila Detic, e cila ndodhet në vendngjarje për të dëgjuar dhe raportimin e saj çfarë ka ndodhur konkretisht. Po bëhet gati kjo lidhje direkte. Shumë ngjarje, kronika të zeza quhen avokatë në redaksinë e çdo televizioni, po kemi patur vërtet ngjarje të rënda në fundjavë, një i moshuar për shkak të konflikteve me bashkëshorten, një fund jetës në Shkodër, ndërkohë një tjetër i ri masakron gruan e tij me thik përpara 3 fëmijëve të vegjël dhe shkak xhelozia. E kemi kolegen Anila. Përshëndetje Anila. Dua lidhjen direkte me Anilën, nuk kemi shumë kohë në dispozicion. Të më njoftoj regjia nëse e kam kolegen e cila ndodhet në vendngjarje.
Ndodhet në ngjarja Anila, ka shkuar, pasi është në periferi të Durrësit, ka ndodhur në një fshat të Durrësit kjo ngjarje e rëndë, ku Lulzim Çuku ka masakruar me thik për shkak të xhelozisë bashkëshorten e tij, një 33 vjeçare, e cila ishte nëna e 3 fëmijëve. Ngjarja ka ndodhur përpara syve të 3 të miturve, por autori është vetë dorëzuar dhe ka pranuar krimin dhe përpara uniformave blu ka deklaruar se gjithçka ka ndodhur për shkak të xhelozisë. Lulzim Çuku sapo kishte ardhur nga emigrimi, realisht kishte pak ditë që kishte mbritur në familje, por ndodhi në fundjavë ajo që nuk do ta donte askush, ta dëgjonte atë lajm dhe pikërisht për familjen Çuku ku ka humbur nusën e shtëpisë të 33 vjeçare. Është penduar, por tashmë ka ndodhur. E kam kolegen? Akoma nuk e kemi, nuk kam kohë, japim kronikën që ka përgatitur redaksia, ta dëgjojmë